Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 20 prill 2026. Kemi një ndikim shumë të mirë, sepse kjo fillim javë na jep mundësinë të kuptojmë arsyen dhe momentin çfarë duhet të bëjmë. Është java e vështërsive dhe t'i bëjmë ballë keqinterpretimeve dhe gjërave të mëdha. Por çfarë ndodh në këtë ditë dhe ku duhet të bëjmë kujdes? Meqense kjo ditë është dita që vërtet një javë të mbarë ju uroj, të gjithë teleshikuesit që na ndjekin, dhe mbarësi në çdo aspekt. Por të mos harrojmë, sepse kemi një periudhë mjaft ndikuese në lidhje me takime, në lidhje me bisedime. Por, kjo është nga ditë më të kërkuar të muajit, sepse planetet e vështërsive, Marsi, Saturni, takohen në bashkëpunim me Dashin. Në shprehje të pozitive thotë ky aspekt mund të tregojë vendosmëri, disiplinë, përqendrim, qëllimet tona në shprehjet e problematikeve, disa pengesa që mund të kemi ose disa çështje që lidhen me keqinterpretimin ose pakujdesit. Kjo ndikon shumë tek përfaqësuesit e kryqit impulsiv që preken kryesisht Dashi, Gaforia, Peshorja dhe Bricapët të 10 diqit të parë. Por kjo do të thotë që data 20 kemi një ditë, e kemi thënë dhe themi me të madhe, ku fillimet, ndryshimet, marrje vendime të rëndësishme, kemi dhe mos harrojmë se dielli shkon sot në shenjën e Demit nga dreka, por kujdesi duhet, mirë është nëse duam neve të argëtohemi me miqtë tanë, me shokët tanë, atëherë çfarë duhet të bëjmë? Atëherë të lëm çesat e makinës në shtëpi më mirë, ose të lëm makinën në garazh, mos e lëvizim fare, do ishte ultra. Mos merr me punë të paqëndrueshme. Kujdes. Pra, këto shenja do të jenë shumë të vëmendshme, sepse kemi shumë për të thënë dhe shumë ndikime të tjera që do të diktojnë. Por pas se fillojmë parashikimin e kësaj dite me rëndësi të veçantë për kujdesin që duhet bëjmë, unë ju kujtoj edhe një herë për ju që interesoni për parashikimin të detajuar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, faqja roz shkon atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar për gjërat që juve dëshironi të bleni një paketë dhe flasim bashkë në Viber, WhatsApp, por do të dërgoni mesazh përpara tek sekretaria. Për ju që doni që në kohën që ne jemi deri përse me juve dhe doni të dërgoni një mesazh, atëherë kemi këtë butonin këtu. E klikoni dhe jeni gati për të dërguar mesazhin. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë. Fillojmë me shenjën e parë që është shenja e Dashit. Për sa i përket shenjës së Dashit, duket se ka një ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv në lidhje me anën financiare, në lidhje me ndryshimet që kanë të bëjnë, por megjithatë, edhe pse kjo periudhë është mjaft periudhë e mirë nëse do ta marrim në fakt me anën ekonomike financiare ose biznesin që neve kemi, por gjithsesi kujdesi kërkohet sepse shenjat e Dashit janë mjaft të ndikuar në këtë ditë. Duhet kujdes. Kujdesi do të thotë dita e sotme, fillimi i javës, javë të mbarë, dash të mbarë. Do të them që bëj kujdes se më duhen gjëra për të ardhmen. Bëj kujdes që të jemi sigurt për të ardhmen. Nëse nxitohemi është problemi fatal. Lidhjet afatgjat do të thotë me Luan dhe me Bricapët e diçit parë. Shkojmë tek shenja e radhës, që do të thotë shenja e Demit. Për shenjën e Demit të duket se pikërisht kjo ditë është një ditë mjaft e rëndësishme në ekonomi, në vendime dhe ndryshime që mund të keni, edhe pse me pak vëmendje, me pak kujdes, gjërat do jenë krejt ndryshe nga situata të ndryshme. Por çështjet madhore, ekonomike, financiare, çështjet e ndikuara dhe të stabilizuara në një farë mënyre për jetën tuaj aktuale, është momenti dhe koha e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në anën tuaj. Por gjithsesi, kjo periudhë për shenjën e Demit ka një kuptim ndryshe, sepse mendoj, gjykoj për një të ardhme të afërt, të jem i sigurt dhe i kthjellët në vendime që do të marr. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bërë me ujor dhe Luan është perfekta. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë binjakët. Për ju që binjakëve duket se kjo periudhë është një periudhë që vërtet është e vështirë në lidhje me punën aktuale, në lidhje me disa ndryshime dhe disa çështje që kanë të bëjnë për sa i përket punës suaj, për sa i përket karrierës suaj, por bëni kujdes miqtë mi të shenjës së binjakëve, sepse ndryshe e mendoni, ndryshe gjykoni,
por në anën tjetër keni edhe disa keq kuptime për sa i përket punës suaj aktuale. Në lidhje me këto, është edhe një moment tani që do të shikoni dhe vetë për të bërë ndryshimin e duhur mbi anën ekonomike, mbi takimin që do të keni tani e tutje, por ky takim është saktësia, është mundësia dhe periudha që ndodhin fenomenet të çuditshme për ekonominë dhe për stabilizimin e saj. Meqense kjo është momenti, është edhe mundësia e artë në zhvillime dhe në ndryshime të mëdha që do të keni, por gjithsesi unë mund t'ju them që sado që t'jeni të kujdesshëm, kjo është një mundësi mjaft e mirë se juve jeni në anën tuaj edhe të tretët ju kanë të nevojën dhe juve jeni mjaft pozitiv në lidhje me ndryshimet dhe vendimet që do të merrni. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me peshk dhe me akrep është ideale. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e gaforeve. Gaforët e dashura, duket se kjo periudhë është një periudhë mjaft e mirë mbi stabilizimin e punës dhe karrierën që juve keni, sepse është një moment pozitiv, është një moment që vërtet ndikoheni, vërtet realizoni në lidhje me punën tuaj, në lidhje me ndryshimin e anës ekonomike financiare, por gjithashtu ka një ndikim mjaft të mirë dhe bisedime të rëndësishme do të keni, por në çështje shpirtërore pak vëmendje me dash dhe me brisjap të diçit tret. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e luanëve. Për sa i përket kësaj shenje, duket se luanët kanë një ndikim shumë të madh, kanë një ndikim mjaft rrezatues në ato çka bëhet dhe në lidhje me takime pune, në lidhje me një vështirësi që keni pasur dikur për sa i përket punës, për sa i përket karrierës, por gjithashtu është momenti juaj dhe koha e duhur mbi takimet, bisedimet dhe gjërat të tjera që lidhen tani me punën, lidhet me karrierën, lidhet me gjëra të rëndësishme financiare dhe biznes. Por në anën tjetër jeni mjaft pozitiv në ndryshimet e mëdha që do të keni në fushën e karrierës suaj dhe të punës suaj. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me peshk të diçit parë, me shigjetar të diçit tjetër është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e virgjëreshës. Për sa i përket virgjëreshave duket se është një moment tani, është një moment që vërtet kërkon kujdes dhe vëmendje, por në anën tjetër, edhe pse juve i keni të gjitha mundësitë që ju jepen, periudhën që juve diktoni dhe ndikoni, është një moment mjaft i mirë dhe tepër pozitiv, sepse ndryshimet që ka të bëjnë ose mundësitë artë që juve keni, është një moment që vërtet i keni mundësinë për sa i përket punës suaj dhe karrierës, se lidhet shumë me karrierën, por nuk dua të më shqetësoni fare për arsye të ekonomisë, për arsye të punës, për arsye të ndryshimit madh që do të keni tani e tutje dhe është momenti juaj, momenti i artë, do të thosha unë, sepse tani për tani është koha, sepse lëvizjet që bëhen, mundësitë që ju jepen, është koha juaj dhe më pozitivja e që ndonjëherë. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të diçit parë, me ujor të diçit tjetër, është perfektja edhe pse disa probleme të vogla që keni pasur, edhe pse disa çështje që nuk kanë zgjidhje ose keni probleme të ndryshme të punës, të karrierës, të gjërave të tjera, por vjen një moment mjaft i mirë tani në këtë periudhë, është koha juaj, është momenti më i mirë i që ndonjëherë. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me ujor, përgatituni. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e peshoreve. Peshorët e dashura, nëse keni pasur probleme ose gjëra që nuk i keni zgjidhur akoma, përgatituni për tani e tutje, sepse ka diçka shumë të madhe, ka diçka shumë pozitive mbi ndryshimet dhe çështjet vendimtare që juve do të keni tani e tutje. Është një mundësi mjaft e mirë për stabilizuar ekonominë tuaj, për t'ja arritur qëllimin tuaj, sepse kjo periudhë është e juaja, ju përket juve mbi takimet, mbi bisedimet që do të bëni, sepse është koha juaj dhe momenti më pozitiv i që ndonjëherë. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të diçit parë, me ujor të diçit të tretë, është perfektja dhe periudha mjaft ideale në vazhdimsi. Në çështjet që lidhet me
një problem të vogël që keni pasur ju çështje peshor, ka qenë me ujor të diçitret. Ju se nuk keni në ujdi, po keni pasur probleme të ndryshme të çështjeve të juaja, por është koha mjaft e mirë për të zgjidhur problemin dhe për të arritur qëllimin tuaj. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e akrepit. Akrep të dashur, nëse gjërat i keni dhe në viju, në fakt, tani në këtë periudhë keni disa çështje të lëna pezull, por me sa duket e keni mundësinë për zgjidhur problemet, e keni mundësinë për të arritur qëllimin tuaj, sado vështirë gjërat janë, sado çën çështje të lëna pezull, i zgjidhni tani e tutje, është koha juaj, dhe meqense keni pasur probleme të ndryshme financiare, keni pasur probleme të pasgjidhura në një farë kohe, por është një moment tani, është momenti juaj dhe periudha ku ndodhin fenomenet. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bëjë me luan dhe me dashje dhe diçit të tretë, është koha mjaft ndikuese dhe stabilizuese për jetën tuaj. Akrepët kanë një mundësi të artë për tani në fushën e dashurisë, janë me gafore dhe me bricap dhe diçit parë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shijetarët. Për shigjetarët tani, shigjetarët duket se i keni mundësit, i keni kohën tuaj, kohën e duhur për sa i përket financave, për sa i përket gjërave që juve keni pasur disa problematika të ndryshme, por unë do t'ju thosha që tani e tutje nuk ka vend për t'u shqetësuar, por ka vend për t'u gëzuar, sepse e lidhni me punën tuaj, e lidhni me ekonominë, edhe gjërat të tjera që nuk keni pasur ose keni pasur disa probleme të vogla. Kjo do thotë kalimtare, kjo do thotë shumë e rëndësishme, sepse vendimet që merren, periudha që ndodhin fenomenet, momenti që juve keni është shumë pozitive dhe tani për tani keni kohën më të artë të qenë ndonjëherë në ekonomi, në stabilizime dhe në ndryshime. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me ujor dhe me luan janë të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e bricapëve. Bricapët e dashur, momenti që juve keni tani e tutje, ka diçka shumë të madhe. Çfarë? Zgjidhet një problem, një ngërç që keni pasur për disa kohë. Është momenti tani sepse keni dhe mundësinë. Por në anën tjetër, edhe pse të tretët flasin, punë e madhe. Ata punë kanë, atë do flasin, por juve jeni me shumë fat sepse i keni të gjitha mundësitë për zgjidhur çështje problematike. Në çështje shpirtërore keni të bëni me peshore dhe me dem, por ana tjetër ka diçka shumë të madhe sepse e zgjidhni problemin, një problem të vogël që keni pasur para disa kohëve me një takim shumë të rëndësishëm, por gaforet janë në anën tuaj dhe në pozicionimin e planeteve që juve ju ndihmon jashmase për të parë se çfarë do të bëni në zgjidhje të disa konflikte të vogla që keni pasur me persona të tretë, por është koha juaj dhe momenti më i mirë i mundshëm. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e ujorëve. Ujorët e dashur, duket se tani kjo periudhë është një periudhë që zëvendin e lumturisë, zëvendin e dashurisë dhe të ekonomisë. Do thoni juve, kjo javë është me ndryshime të mëdha, me takime të një pasnjërshme keni pasur disa kohë që mund të qenë dhe vështirë në farë mënyre, por dita e hënë, fillimi i javës, fillimi i mbargjeshëm të punës, ka një ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv. Unë do thosha që tani është koha juaj, është momenti më i mirë i mundshëm për të bërë zgjedhjen e duhur në anën tuaj dhe momenti më kyç që juve keni. Por ndikimet që kanë bën, mundësitë që ju jepet se ujorët kanë dhe mundësinë, por dhe kohën e duhur për zgjidhur problemin. Kurse lidhjet afatgjat janë me binjak dhe me akrep të ditës së parë. Shkojmë tek shenja e radhës, do thotë shenja e peshqve. Peshqët dashur, nëse keni pasur probleme të tipit nuk përshtatem me këtë punë, do ndryshoj punë, kur e kam kohën e përshtatshme që të ndryshoj punë, unë do thosha keni tani. Nëse keni mundësinë, bëjeni. Nëse keni kohën e duhur për të realizuar gjërat që kërkoni, e keni, e bini pas, është një moment mjaft i mirë dhe Jurgo thot me 100% që do të keni mundësinë këtë javë, edhe pse është javë me pengesa të mëdha, por është java e ndryshimit dhe e takimeve të rëndësishme. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë bënë me akrep dhe me gafore është ideale. Këto ishin pak a shumë për sa i përket pikërisht kësaj dite, kësaj dite të hënë, një ditë mjaft e rëndësishme
të datës 20 prill 2026. Por para se të dalim bashkë, ne rikujtojmë dhe një për ju që interesoni për bashkim të detajuar, atëherë kemi pikërisht faqen roz që shkoni këto. Duke e klikuar, ja pra faqja roz, e klikoni, e shikoni dhe jeni gati për të dërguar mesazhin ose keni bler paketën tuaj dhe do të flisni me Jorgun direkt, atëherë shkoni tek sekretaria, aty pastaj mund të flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skype-it në kohën që keni dërguar emailin. Për ju që doni që në kohën që jemi drejt përshëndet me juve, kemi këtë butonin këtu. E klikoni dhe pasi jeni gati për të dërguar mesazhin dhe për të marrë drejt përshëndetje përgjigje nga Njërë Pulla. Gjithë mirat.